është mbajtur në qytetin Elbasanit një triangolare për 13 vjeçarët, ku morën pjesë skuadrat e Elbasanit Afe Bajram dhe Elbasan Junior. Trofeu kësaj triangolare u zhvilluan në fushën stërvitore të ekipit Afe Bajrami. I takoi skuadrës së Elbasanit, e cila drejtohet nga trajneri pasionant Mario Kociaj. Të tre ekipet treguan një nivel të kënaqshëm loje, me trajnerët respektiv që këto ditë po i shfrytëzojnë për të koaliduar skuadrat për të qenë gati në startin e kampionatit. Sa i përket takimeve, ata u luajtën në një atmosferë sportive dhe në kushte të shkëlqyera që ofron Akademia Afe Bajrami, ku nuk munguan edhe shpirti i garës dhe në fund ekipi Elbasanit ja doli me anë të penaltive të shpallej fitues. Ndërkohë edhe ekipet simpatike të Afe Bajramit me trajnerin Dashamir Muçat dhe Elbasani Junior me nëkrye Angelo Suta treguan cilësi dhe me punën e tyre po rrisin në brez që premton shumë për të ardhmen. Trofeun për ekipin kampion e dorëzon presidenti Afe Bajramit dhe trajneri mirënjohës i kësaj akademie Hekuran Jakupi. Në fjalën e tij Vladimir Bajrami përshëndeti ekipet pjesëmarrëse në këtë aktivitet, si dhe drejtuesit e tyre. Menum që të bashkë me Trakolare me Elbasanin dhe apo me Angela Sutën. Elbasanin Junior. Elbasanin Junior, të dy dhe qenë gatshëm të dy ekipet për tetragolare si Mario Kocia dhe Angela Sutën. Që një misore e bukur për këtë fëmijë kaq mrekullueshëm. Gjej rastin që të falenderoj për këtë rast si Ben Lazen që e mundsoi dhe na ofroi edhe këtë ekipin Elbasanit që të zhvillojmë të miqësore. Nuk është për se kush e fitoi apo kush e fitoi, pavarësisht se Mario Kocia e fitoi. Dhe gjej rastin të falenderoj edhe trajnerin e ekipit Mario Kocian dhe trajnerin Angela Sutën për këtë shpërndarje që kjo ishte një kënaqësi. Dhe në të tilla ndeshjet, në të tilla miqësore, mund të vazhdojmë dhe do vazhdojmë deri në fillimin e kampionatit. Pritet që Afe Bajrami të organizojë të tjera aktivitete të kësaj natyre me qëllim promovimin dhe evidentimin e talenteve të reja në sportin e bukur të futbollit.